Ah, ninen, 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 eh, ninen. Ah, ninen, ninen, ninen. Hei, du. Skje. Hei, Emir. Skje, du. Skal du ha? Oppi døren. Døren? Har du sett deg nye, kan jeg? Hva er det gode? Hva? Oppi døren. Hva? Oppi døren. Har du sett deg oppi med vann? Hva er det mye, da? Som skjønner han, kan jeg? Hva er det ikke å være trivis, da? Ikke noe tre på, sikkert nok. E qa vërme të ha? Pi cigare, që se kanë thonë, kanë qitë lizi, mësë me pi duhen mëra, në nësë pa duhen, nuk më rri pa pi duhen, e që esë përgjohën me të është vuk, për jashtë, gjysë të bërët edhe pi duhen. U, e ka dhe një operacion tjetër me më flukë qëtë, që që hi e për cigare të ju hi kresë, ka për kup, pak më ndërim kontë si kërëqë, për dërë i ka operacion e qatë dushë. Pi që fëllak mëjë. E ti, po? Po, ti, po? Vëllohaj nuk di a këm shuhin me hera që këm qyrë që a këm bo. O, që a po me ta qitë një pytje? Jo, asë si pi, vesë rëndësën një pi. O, një pytje? O, jo, rëndësën një pi nuk e në rëj. O, me të vetë ishka oqë? A, po, vetë. A ko vajrles këtë maullën e ju? Qa ko? Vajrles! Jo, dhe në maullë të ju në këtë bereshi e me. Farë trivi, mërë, e shumë paranojko, ke shumë i smut, ha? I smut, ju më konë vëlla smut, po Më a dhanë një infuzion, kesh fort pa qef, fort smut, feshin këke. Edhe, më a dhanë një infuzion me romit lirë malë shumë. Me atë farë shlofin, 3 uër di e pina infuzionin. Po shkuat një, si të duke edhe një, tha për me bo ma mirë, tha a di qka, bima qko, tja qiri ka po, më krep, shkull me duër, qiri, gëndës. Po, që vëlla faradzi këke? Kush, kush faradzi? Jo, faradzi e në ta ma holla se me poviqen altë atje, jo. A bënë ta bënë një pytje? Une, ty të hora? Jem nuk kam vakë fër fërë, une për pytje, une e ca... Ves një pytje, është një forë shtirë, është një sen me 4 rota që esë në përtuk. Qa është ta i sen oqë? 4 rotë? Qa në përtuk? A i gollë për përnja? Kërë është taj? Po, a jem e i tira! Garë vore, garë vore! O, që po më ta qitë edhe në një? E ditë është? Ja, më s'kam vakë të në... A ta të vishë një edhe që këtë këmë të qitë? Qashtë nisan me dy rrët edhe jesë në përtuk? A i gore për përni me mua? Bicikull. Po bicikull pa janë janë këtë? Allah, po që të përre, a qap qesë në vishë? Hajde, hajde, osë. Bën, bën. Qashtë, pëse li e fri, kom të mëroma i kom atë gotë, se të farët? Me jetë kudrës, ma shpejt. Jo. Po kur t'ju bëhet marak ju me putë në bëth, s'kire nevoj më kërbo veç, a ja va vitë bëthë në dinga. Nga që ju e për një të bëthë. A të qësë edhe i fërë. Edhe veç edhe i fërë. Edhe një? Hajde, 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 sobra. Gjep. Qa është kë, që është të pjë? Një me tonë e dinë to, e dinë po, anonën tonë atë këtina. Fërë. Që vetë gjëmë pa një mutë bërë ku 50 cent. A dhe por zote ne! Fërë, ju pëm që t'i fërë mu! Ah, ninen, ah, ninen, ninen, ninen!